Qyteti I Pogradecit këtë sezon veror ka qenë ndër më të preferuarit për shqiptarët dhe turistët e huaj. Çdo fundjavë qyteti mbi popullohej nga turistët, aq sa ishte e vështirë të lëvizje me mjete. Voleriku që ndodhet jo më shumë se 1 kilometër larg qytetit Pogradecit, sidomos gjatë muajit gusht, pati një numër rekord vizitorësh. Vizitorët kryesisht mbetën ditor duke qëndruar familjarisht në rrërën e nxehtë buzëlishenit dhe duke konsumuar ushqimin e shijshëm me prodhimet bio vendese. Po kaq I preferuar është edhe Driloni me freskinë që të ofron. Pjesa më e madhe e turistëve që kanë vizituar Pogradecin kanë qenë nga Kosova dhe Maqedonia e deri nga Rusia e largët, por pa haruar dhe shtetet e tjera të Europës. Besnikët e qytetit liqenor mbetën qytetarët e Elbasanas, të cilët veçanërisht fundjavave I kalojnë te qyteti Lazgush Pogradecit. Zgjodha sot se edhe me familjen ditë pushimi. Është më kaloni bukur? Është më freskë. Është më bukur, më qetë, ka shërbim më të kulturuar. Zgjodhëm Pogradecin si që kam gjithë çdo vit. Unë jam Pogradeca, për nuk jetoj, dhe me jetoj në Itali. Edhe më duket diçka më ndryshe vetëm nga kjo që është me liruar dhe gjë dhe tjetë akoma më lirë. Jave I shumë e bukur, ambjeni tepër I bukur, relaksus, qetësus, edhe për të punë kemi ardhur. Kemi dëshirë që të vijë, është vend shumë I bukur, kemi edhe ardhur edhe herë të tjera, po kemi ndetur pak, na pëlqen jashtë masa. Ajri pasur, qetësia. Që është shërbimi është shumë I mirë. Çmimi janë mirë përsosur. Çdo gjë është e mrekullueshme këtu. Sezoni turistik në qytetin e Pogradecit do të vazhdojë edhe në shtator. Në bashkinë e Pogradecit, specialistët e zyrës së marrëdhënieve me publikun bëjnë dije se edhe gjatë këtij muaji hotelet do të qëndrojnë të hapura.